Ambasada amerikane ka paralajmëruar qytetarët amerikanë që të shmangin tubimet masive në vend gjatë periudhës së festave. Në njoftim thonë se është mundur të ketë shtim të kriminalitetit, por kujtojnë se në Shkup janë bërë më të shpeshta raportimet për bomba në shkolla, qendra tregtare, stacione transporti dhe vende të tjera. Ambasada u kërkon qytetarëve amerikanë të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale të sigurisë në rast të ndonjë kërcënime me bombë. Mirpo ministrja e Mbrojtjes Slavjanka Petrovska thotë se nuk ka asnjë kërcënim real për sigurinë e vendit, do se duhet të punojë seriozisht për zbulimin e rasteve të alarmeve të rreme për bomba. Sipas saj, synimi është të shkaktohet panik te popullata dhe mosbesim në institucione. Një nga supozimet që asu nuk e përjashtoi është qëndrimi i Republikës së Maqedonisë së Veriut në lidhje me konfliktin në Ukrainë, pra qëndrimi i qartë në anën e drejtësisë në vend. Megjithatë, kur shes se qëllimi kryesor është destabilizimi psikologjik apo ndikimi negativ tek qytetarët, të gjitha supozimet janë të hapura, deklaroi Slavjanka Petrovska, ministre e mbrojtjes. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka quajtur procedurë normale thirrjet e ambasadave të huaja që qytetarët e tyre të kenë kujdes gjatë udhëtimit në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri ka njoftuar se do të mbahet një takim koordinativ i shërbimeve të sigurisë, ku do të bisedohet për situatën rreth alarmeve të rreshme për bomba. Ne sot do të kemi një takim koordinativ të shërbimeve të sigurisë ku do të bisedohet për këto probleme, edhe pse në nivel ditor po bisedohet dhe sikurse deri tani do të ndërmerren masa për të mbrojtur qytetarët, ta Dimitar Kovacevski, kryeministër. Kryeministri Kovacevski vlerësoi se raportimet e rreme janë pjesë e sulmeve kibernetike që rezultuan nga sulmi Rusisë ndaj Ukrainës.